Tërmeti shkum Stambolin, një tërmet me magnitud 4.8 të shkallës Richter, goditi qytetin më të madhë në Turqi, Stambolin, ditën e djeshme, lëkundja sismike e kishte e piqodën 63 km në perëndim të qytetit dhe ra në orën 16.37 minuta. Tërmeti shkaktoj frik e shqetsim të këbanorët, me gjitha të nuk raportohet për dëme apo të lënduar në njërës. Edhe krye bashkja ku Istanbulit, ragoj duke konfirmuar magnitudën dhe tha se nuk raportohi për dëme. Për shkak të pozicionit të sajnë në mes të plakave tektonike, Turqia goditet her pasere nga tërmetet. Ekspertët turq të kam paralajmëruar në të shkuarën se Stambolli dhe rajoni Marmaras mund të goditen nga tërmete me magnitud të njashme me këtë të djeshmin. Për pasoj, edhe tërmetet e vogla kryojnë gjithmonë shqetsimet të këbanorot, se mund të pasohen nga lëkundje të tjera më të forta.